instancë pajtimore ku I nderuari gjykatës ka kuar që të rithrasim sërish Veliajn për herë të dytë, të tretë, të katërt. Ne e dim shumë mirë, unë e di shumë mirë që nuk ka për të paraqitur, sepse përballja me të vërtetën nuk është detyrë lehtë dhe kur e ke mësuar refleksin e kushtëzuar të Pavlovit, fitosh me gënjeshtra, nuk e bën dot ta ndryshosh zakonin. Tani do të vijoj, nuk dham dakordsin për pajtimin, pa diskutim, duhet vijuar kjo seancë gjyqësore deri në fundin e saj për të dhënë një gjë dhe një të vetme. Ju bëjmë dije, ju jeni gazetar dhe jeni nga ata që sakrifikoni më shumë për të pasqyruar të vërtetën. Janë me 10 vite tashmë në skenën publike, nuk është më çështja ime personale, sepse e kam duruar me qartësinë plot që kjo është politika shqiptare, her pas herë është politika e llumit dhe intrigës, e thashë themi të rrugës që kthehet në një të vërtetë për të mbyllur si kapak pusete problemet reale të shqiptarëve, por ju them sot që fjala dhe vlera e fjales, vjelja nga të gjithë ne e esencës që është e vërteta dhe mbështetja tek e vërteta duhet të kthehet në institucion. Gënjejmë, premtojmë, japim mashtrime, gënjejmë njerëzit dhe I mësuam dhe japim shqisat që çdo gjë e gënjeshtër fiton në këtë vend. Jo për mua, ju a them, por për mua sepse më takon mua të bëj një dhe vetëm një betejë. Dhe kjo betejë nis nga vlera e fjalës, vërtetësia e saj, sepse kur njeriu beson fjalën, vepron mbi atë. E pra, po të besosh gënjeshtra, do bësh veprimin e gabuar dhe kjo po ndodh shpesh në këtë vend dhe unë besoj që brezi I ri, më së shumti ata që kanë lindur liri e kuptojnë këtë. Ju falenderoj të gjithëve, faleminderit.